The experiments had to be performed on mice, but are thought to apply to human brains too. Eksperimentet u deshën që të bëheshin tek mind, por mendohet, a thot, se vlen apply edhe ndaj trurit njerëzor. Apply, kemi thënë që shoqërohet nga to, apply to. They involved watching specific memories form as a cluster of connected brain cells in reaction to a shock. Ato përfshin shikimin e memorieve specifike që formohen si një grumbull i qelizash të mbledhura ose të lidhura të trurit në si reagim ndaj një shoku. Researchers then used light beamed into the brain to control the activity of individual neurons. They could literally switch memories on or off. Kërkuesit më pas përdorën dritën të reflektuar në tru për të kontrolluar aktivitetin e neuronëve individual. Ata mundën që në kuptimin e plot të fjalës, literally, të fiknin memorjet ose ta ndiznin. Siç kemi thënë, literally, pra literally është në kuptimin e parë të fjalës ose tamam ose fix, ose në kuptimin e parë të fjalës. Këto janë përkthimet që do gjenden. Switch on, switch off e kemi marrë që të nivelin 1 ndes fik. The results published in the journal Science showed that memories were formed simultaneously in the hippocampus and the cortex. Rezultatet e publikuara në revistën Shkenca treguan se memorjet formoheshin në mënyrë të njëkohësishme në hippocampus dhe në cortex. Professor Susumi Tonegawa, the director of the research center, said this was surprising. Profesori Filani Fistaku, drejtor I qendrës kërkimore, tha kjo ishte habitshme. He told the BBC News website, this is contrary to the popular hypothesis that has been held for decades. A I tha për faqen e internetit të BBC News, kjo është e kundërta e hipotezës popullore të famshme që është mbajtur prej dekadash, has been held, që ka qenë e marrësi e vërtet, has been held. This is a significant advance compared to previous knowledge. It's a big shift. Ky është një përparim I rëndësishëm në krahasim me njohurinë e mëparshme. Është një zhvendosje e madhe, është një kalim I madh përpara, është thelbi. The mice do not seem to use the cortex's long-term memory in the first few days after it is formed. Mint nuk duket se përdorin memorien afatgjatë të korteksit në pak ditët e para pasi ai është formuar. They forgot the shock event when scientists turned off the short-term memory in the hippocampus. Ata haruan për ngjarjen për shokun elektrik kur shkencëtarët fikën memorien afatshkurtër në hippocampus. However, they could then make the mice remember by manually switching the long-term memory on, so it was definitely there. Megjithatë, ata mundën që më pas t'i bënin mind që të mbanin mend duke ndezur në mënyrë manuale memorien afatgjatë. Kështu që ata përfundimisht, kështu që ishte përfundimisht aty. It is immature or silent for the first several days after formation, Professor Tonegawa said. Është e paritur ose e qetë për ditët e para të saj pas formimit, tha profesor Tonegawa. Strong case, një rast I fort. The researchers also showed the long-term memory never matured if the connection between the hippocampus and the cortex was blocked. Kërkuesit gjithashtu treguan se memoria afatgjatë nuk nuk maturohej asnjëherë nëse lidhja midis hippocampusit dhe cortexit bllokohej. So there is still a link between the two parts of the brain, with the balance of power shifting from the hippocampus to the cortex over time. Kështu që ka prap një link, një lidhje midis dy pjesëve të trurit me balancën e fuqisë që zhvendoset nga hipocampusi për në cortex me kalimin e kohës over time.